të thirren në interpelancë në parlament të përgjigjen brenda 3 javëve. Brenda 3 javëve. Neni 80 i kushtetuts nuk jep asnjë mundësi zëvendësimi apo delegimi të interpelancës. Mirë po, siç e dini ju, kjo është një kohë jashtëzakonisht e ngarkuar ku skandalet rrokullisin njëri tjetrin. Dhe ai nuk ja mban që kur është gjetur në vorbullin e dosjes Balluku, ajo nuk ka shkel ma veç se ditën që votoi për mbrojtjen e imunitetit, për mbrojtjen e Ballukut me imunitet, nuk shkel ma në parlament. Dhe kjo e çon parlamentin drejt një finishi të turpshëm. Parlamenti që nuk mund të thrasë një interpelancë kryeministrin, faktikisht nuk është më një parlament. Ndaj dhe e dënoj me forcën më të madhe këtë qëndrim ku sot ai duhet ishte duke dhënë shpjegime atyre 10 mijëra qytetarëve, të cilët bashkohen në një emërues të përbashkët në kërkesën për transparencë. Transparenca është një detyrim absolut i qeverisë ndaj qytetarëve dhe jo vetëm i qeverisë, po i çdo individi, çdo institucioni. Dhe ky beson, ky mendon se duke u fshehur, se duke u larguar, se duke ikur, do t'i ka përcej problemet dhe siç e denoncova dhe në parlament, ju e patë, unë i bëra një denoncim të madh, të fuqishëm, thirrjes nga ana e tij të kundra mitingut, antimitingut në Vlorë, si një formë presioni ndaj mitingjeve paqësore të qytetarëve të Tiranës. Gjë e cila përbën akt të mirëfillt stalinist, akt të mirëfillt diktatorial, antidemokratik dhe e kërkoj me urgjencë anullimin. Nuk është e vërtet se është festimi sepse dekoratat e turpit i ndan pardje, ju e pat vetë se si të gjithë bost e krimit të Partisë Socialiste në Vlorë u dekoruan. Njëri pas tjetrit dilnin në skenë të qeshur se po mirën dhe dekoratën e partisë. Kjo është ky antimiting që është thirrë me punojës nga Lushnja, në Sarand, ka vetëm si një goditje tërthor, si që bënte dikur Ramizalia që kërkonte të krijonte rubrikën e Vlorës e tjerë marrëzira të tilla. Ju bëj thirrje qytetarëve të Vlorës mos të refuzojnë me përçmim dhe natyrisht Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar do të ketë qëndrimet e veta publike për antimitingjet e Edi Ramës. Zoti Berisha, ditën e djeshme, në fund të protestës qytetare për më shumë se 3 orë në kryeministri, protestuesit u ndalën edhe pranë selisë Partisë Demokratike me thirrjet opozite shitur. Keni ju një përgjigje për ta apo një koment? Janë absolutisht çdo protestues ka të drejtë të thotë ç'të dojë dhe askush nuk i ndërhyn, natyrisht. Nga protestuesi, qytetari i lirë dhe opozitarët e opozitës, këta të fundit janë shërbëtor të qeverisë dhe kjo është tjetër. Pra, çdo qytetar i lirë në opozitë ka të drejtë të hedhë sloganin që don, çfarë mendon, çfarë thot. Kurse tipat e stisur si opozitë e opozitës, ata janë mjerimi i politikës. Zoti Berisha, kam edhe një pyetje që është më shumë e filozofisë politike se sa e debatit të ditës. Qeveria është pro ndërtimit në Zvërnec, opozita është pro ndërtimit në Zvërnec, ndërkohë që mira qytetarë janë kundër. Tani, pse duhet që një qytetar të sjell opozitën në pushtet, kur për çështjet madhore që ndajnë qytetarët, opozita ka të njëjta ide me qeverinë? Jo, krejt gabim. Isa, unë do flasë në parlament.
shkurt me vi rradha pas disa orë se janë tani po. Dallimi është absolutisht në këtë rast ai dallim që ekziston midis natës dhe ditës, midis territ dhe dritës, midis transparencës dhe errësirës.